Personalitetet të rëndësishme të shkencës, politikës, shëndetësisë, artit dhe kulturës, por dhe njerëz të thjeshtë të punës në Bushat, janë sjellë në vëmendje nga kjo komunë në 100 vjetorin e pavarësisë, duke i vlerësuar ata me titujin deri. I pranishëm në këtë ceremoni përveç drejtuesve të komunës së Bushatit ishte edhe deputeti i qarkut të Shkodrës, Gjokul Deda, i cili ka qenë dhe iniciatori i kësaj nisme, e ndërmarr për vlerësimin e këtyre figurave. Gjatë fjalës së tij, Ul Deda u ndal në kontributin e figurave të shquara të komunitetit të zonës, duke u përkulur me respekt ndaj tyre. Edhe për mua si deputet i kësaj zone është një nderi i veçantë që marr pjesë në këtë vlerësim të jashtëzakonshëm që komuna Bushat, kryetari i komunës, bëjnë në kuadrin e jubileut të 100 vjetorit të pavarësisë. Sot jemi mbledhur këtu për të kujtuar njerëzit e sakrificës sublime, njerëzit e persekucionit, njerëzit e punës, njerëzit e dijes, njerëzit e shkencës, njerëzit e arsimit dhe kulturës, por edhe njerëzit human të kësaj zone të mrekullueshme dhe me vlerat veçantë. Nga ana tjetër, kryetari i komunës Bushat, Zefila, u shpreh se vlerësimi këtyre figurave është tepër i rëndësishëm. Për mua, si kryetari i komunës së Bushatit, është një nder dhe një privilegj i veçantë për të kujtuar, nderuar dhe respektuar njerëzit më të shquar gjatë viteve që kanë dhënë dhe po japin një kontribut të çmuar në komunitetin e Bushatit. Kemi detyrimin institucional dhe moral për të ndëruar këto figura që meritojnë shumë më tepër. Komuna e Bushatit në këtë mënyrë nderon të gjithë ata që për vite me radhë kontribuan dhe sakrifikuan për këtë zonë duke i dhënë zhvillim vendit.